të ndëruar përfaqësues të medieve, të ndëruar qytetarë të Republikës së Maqedonisë së Veriut, vjen preskonferenca e rregullt e Ministrisë së Shëndetësisë Dr. Venko Filipçe. Në këtë preskonferencë do të drejtohet edhe zëvendës ministra plotësues të Ministrisë së Punëve të Brendshme. Zonisë Veriu, të ndëruar përfaqësues të medjave, në vim do të mund të ndiqni konferencën e rregullt për shtyp të Ministrit të Shëndetësisë, Dr. Venko Filipçe. Në këtë konferencë do t'ju drejtohet edhe zëvendës ministrja plotësuese e punëve të mbrendshme, Slavjanka Petrovska. Po veli, ministrë. Kodrëm, po qitojnë i prestanit si në mediumite. Të ndëruar përfaqësues të medjave, të ndëruar qytetarë, në fillim dua të uroj të gjithë qytetarëve antarësimin e plotë në aleansën në NATO, me dëshirë që kjo luftë do të mbaroj më sa më shpejtë. Lajmi i mirë është sot se nga klinika për sëmundje infektive janë liruar nga spitali ose janë shëruar 9 pacientë, një është nga Dibra, nga Shkupi, nga atyre janë bërë teste dhe kanë dalë negative, janë shëruar dhe trajtim në shtëpiak. Pacientët të cilët kanë pamje të lehtë klinike, tani më përshërohen gjatë ditëve në vijim, presim shërim edhe të pacientëve të tjerët të cilët me sistem të njëjtë, me testim të dy fishtë, do të jenë në shërim shtëpiak. Për fatë kësh kemi një rast të ri. Pra kjo është një 79 vjeçar nga Dibra, i cili është diagnostifikuar në 23 mars dhe është pacient që ka komorbiditet. Sot janë vërtetuar 26 raste të reja të pacientëve me COVID-19 virusin. Dibra 1, Shkupi 19, Kumanova 3, Prilep 1, Tetov 1, Kriva Palank 1 pacient. Deri më tani janë vërtetuar në qytetet Dibër, Shkup, Gosivar, Kumanov, Prilep, Veles, Tetov, Strugë, Manastir, Strumice dhe Gjevgjeli, si edhe Kriva Palank. Me këtë numri gjithse i të diagnostifikuar pacientëve në vendin tonë, tani është 285 persona. Gjatë periudhës së kaluar në klinikën infektive janë pranuar 8 pacientë, deri tani janë 27 dhe prej tyre janë në ventilim 7 persona, ku janë deri në 70 moshë. Ndërsa me përkrahje ato që janë shëndetësori janë 9, në qytete tjera është gjendja stabile dhe janë me pamje klinike më të lehtë sipas njoftimit të qendrave mjekësore ose spitaleve. Më lejoni të them edhe disa informacione në lidhje me rastet gjatë 24 orëve. Gjatë vikendit, ka një pacientë të vdekur në spitalin e Strugës, e cila është ka pasur frymarrje të rëndë, ka pasur sëmundje respiratore të rëndë, me çka pacienta ka vdekur dhe ajo nuk është diagnostifikuar me COVID-19 virusin, por duke parur pamjen të ngjashme të kësaj sëmundje, drejt për drejt është marrur brisë dhe po i presim rezultatet të cilat do të dalim me njoftim të publikut kur do të kemi gati. Sipas gjendjes së spitaleve në Ohër, trajtimi i pacientëve, ku gjithashtu kemi njoftuar gjatë ditës së djeshme, është emëruar një drejtor i ri në spitalin e Ohër, kirurgu Oran Balivski, dhe si pas drejtoreshës të dërimë të anishme. Sot është kryer në bëkqyria nga inspektorati shtetëror sanitar dhe shëndesorës i parket trajtimit të pacientëve të rrethinës së Strugës. Sot është kryer kontroli në vendin e ngjarjes, por analizohen të gjithë informacionet me qka analizohen edhe dokumentet e mjekut amë spitalit, intervistat me mjekët, njoftimet tona deri më tani kemi pasur lëshime në këtë proces, por do të presim që kjo të finalizohet,
që të kemi një qëndrim zyrtar pas përmbylljes inspektimit të Inspektoratit Shtetëror Sanitar dhe Shëndetësor. Më lejone të përsërisë konceptin e mjekëve am, me çka shumë pyetje kanë arritur edhe sot në mëngjes nga pacientë ose nga njerëzit të cilët presin të bëhet testimi. Të gjithë mjekët am i kanë të dhënat për ato pacientët të cilët janë diagnostifikuar me koronavirusin ose gjendën në shtëpi si pas protokollit të miratuar nga kolegiumit profesional të pra mjeku am ka për detyrim të ta kontaktoj pacientën dy herë në ditë dhe të ta njoftojë përmes terminit im dhe këtë e dërgon deri te Komisioni për Sëmundje Infektive. Sipas numrit të madh të qytetarëve të cilët është identifikuar testimi, pra nga sot fillon edhe një pikë punkti në poliklinikën në Qajir, por edhe në Mim Ballkan do të hapet, me çka kjo do të fillojë punën më e mirë dhe do të në të gjithë qytetet tjera, përveç punkteve për marrjen e briseve të qendrës për shëndet publik, sipas masisë qytetit do të ketë një ose dy plusuese në kuadër të shtëpisë publike, shtëpisë shëndetësore, me çka këto materiale i dërgojnë për testim në laboratorinë në Institutin për Shëndet Publik. Është kryer edhe analiza ose vizita e komisionit profesionale në laboratorit private, dua të them se me përfshirjen e tyre si pas marveshjeve të cilat do të bëhen me fondin për sigurim shëndetësor, kapaciteti do të rritet, do të kemi në dispozicion numër të konsiderohet shumë të testeve. 20.000 teste janë donacion të cilat do të vinë në vendin tonë, por edhe me ato që i kemi në dispozicion dhe 5.000 teste nga një laboratori private e cila do të përfshihet në sistemin e përpunimit të analizave, brisave të marra nga punktet në për gjithë vendin. Më lejoni të them edhe disa informacione për institutin, për mjekësi fizikale dhe rehabilitim. Aty janë identifikuar 26 të punuar dhe 6 pacientë, pra janë mërë ato shënimet dhe pozitiv, prej tyre janë 8 infermire dhe 8 pacient, po testohen edhe 16 pacientët të cilët janë të hospitalizuar në këtë end, po i presim pra testimet, sa i përket punës së tyre. Ky end i Kozjës nuk do të punoj gjatë kësaj periude dhe të gjithë personave që kanë një nevoj për këtë terapi do të drejtohen spitalit e qëtatori ku ka repart për mjekësi fizikale ose rehabilitim në formën e trajtimit ambulant ose nëse duhet të hospitalizohen, duhet të them se ka një kontakt të afërt me pacientët kur trajtohen këto për rehabilitim, sepse procesi kërkon një kontakt shumë të afërt me pacientët. Sa i përket klinikës për sëmundje të lëkurës, nga sot organizohet puna dhe gjatë ditëve të ardhshme do të kumtojmë mënyrën e punës si pas termineve të cilat do të jenë të lira si pas sistemit të termini im. Në fund dua të them se po japim shumë mund që ta informojmë publikun në mënyrë precize dhe të saktë, të potencoj këtu edhe mediat, por mënyra puna po rritet edhe presim, ende të rrihet kjo rritja edhe kapacitetit, pra duhet të përmbunohet raporti final Institutit për Shëndet Publik, e cila me siguri ka shumë punë dhe tani këto për prolongohen edhe në interes të kësaj që të japim të dhëna të sakta dhe precize, dua që nga nesër do ta këtë statistik, pra e ndryshojmë kohën për informim
deri në ora 15:00 me çka mediat dhe publiku do të jenë të lajmëruar, gjithsesi se në pres konferencat që janë të vazhdueshme do të vazhdojmë të informojmë me të gjitha aktivitetet aktualitetet dhe të përgjigjem të gjitha pyetjeve. Ju faleminderit. Ju faleminderit të ndëruar, si që ju thash edhe më herët, do të ketë drejtohet edhe zëvendës ministra plotësuese Slavanka Petrovska. Të ndëruar qytetar, të ndëruar përfaqësues të medjave, gjatë periudhës së kaluar ose pas shpalljes së gjendjes së jashtëzakonshme, punonjës si shëndetësor, anëtarët e Ministrisë së Punëve të Brendshme dhe të Armatës, si dhe institucionet që janë të përfshirë në sistemin përmbrojtje dhe menaxhim e kriza, në plotësi po i vënë kapacitetet e tyre dhe për ballafaqimin me dhe nga COVID-19, të gjithë ato që janë të ekspozuar në rrezik, pa egoizëm dhe pa lodhje, po i kryejnë punën të tyre në interes për mbrojtjen dhe shëndetin, sigurinë e të gjithë qytetarëve, të gjithë bartësit e funksioneve publike, të gjithëve të ditëshëm, i thirrim për respektimin e rekomandimeve të dhëna nga Komisioni për sëmundje infektive dhe qeveria i ka vendosur këta masa dhe duhet të zbatohen luftën me këtë luftë e kushton shumë vendin tonë dhe për atë vetdia duhet të jetë në nivel të lartë. Dhënja e saktë informacioneve për kontaktet tona, udhëtimet dhe shoqëria e jona mund të shpëtojnë jetën e njerëzve dhe mund të ndalojnë shpërndarjen e këtij virusi. Për fat të keq, edhe krahas kontributit të punonjësve të shëndetësorë dhe pjesarëve të policisë për të ndërprerë këtë luftë, ekzistojnë individë që po e rrezikojnë shëndetin e qytetarëve. Për këtë Ministria e Punëve të Brendshme ka përgatitur sot edhe në mëngjes, pra në prokurorinë themelore publike, do të ngri padi penale për një person, më saktë i dyshuar i FK, pa duke mos i respektuar këto rregulla, ka bërë vepër penale të rregullave me çka organi mbikëqyrës ka theksuar kontrole, dezinfektim dhe disa masave të tjera për parandalimin e shpërndarjes së sëmundjeve tek njerëzit, me çka ka kontribuar për shpërndarjen e këtij. Dhe kjo është shkelje e dhe kjo është shihet me dënim me sipas kodit penal për mos respektim të rregullave shëndetësore, më saktë i dyshuari më 8 mars 13 minuta pas 5 natës ka bërë hyrje nga kalimi kufitar në Tabanos si pas regulave juridike dhe me njëherë nga ekipa shëndetsore është i njoftuar dhe është informuar për vendimet e qeverisë për shpallën e epidemina dhe për këtë ja është detyruar për vetë izolime me qka po e lejon kjo vetë izolimi. Pra ky dyshuar në vend të respektoj këto udhëzime, është kundërvyer këtyre me çka e ka shkelur kodin penal dhe në vazhdimësi po ka takime me prindërit, vëllezërit dhe shoqërinë e tina dhe më pas ka vazhduar me që mos të respektoj vetë izolimin. Nga shërbjesit e policisë në Karposhë është të bërë kjo bisejtë me qka ka treguar se nuk ka udhëtuar në këtë periudhe dhe për këtë ka dhënë një rëfim të rejshëm dhe për atë nuk ka dalur nga vend ose nuk ka hyrë. Pra ky person FK nuk është mbajtur rregullave gjatë kohës së epidemisë dhe është në mënyrë të papërgjithshme ka kontribuar në shpërndarjen e epidemisë. Dua të informoj publikun se Ministria e Punëve të Brendshme disponon me informacione se lejet të cilet i jepen nga kompanitë private gjatë ndrimit të natësh, po kesh përdorën për atë kemi filluar me hulumtim, se këto informacione duhet të t'i vërtetoj ose t'i largoj. Nëse kanë një kesh përdorim të kësaj leje, do të
i kalojmë të gjithë masat që i ka policia, nuk do të nuk do kemi më dyshje se këto mund të japim leje dhe mund të kenë edhe dënime me e burg. Nëse vërtetohet keq përdorim, do të kërkojmë përkufizim ose marrje të këtyre drejtave të asaj firme, ndërsa personat që i kanë bërë këtë do t'i ndjekim për vepër penale. Qeveria ka sjellur masa për mbrojtjen e qytetarëve. Jemi të vetëdijshëm se ato nuk janë masa të thjeshta. E dim se këto masa i përkufizojnë ose i ndalin ato shprehit tona të përditshme, por kjo është mënyra e mirë se si ne të mbrohemi. Nuk lejojmë që individët të luajnë me ligjin, nuk lejojmë që individët të papërgjithshëm të mundohen të luajnë me institucionet, për atë ato do të marrin përgjigjen nga këto institucione. Ju faleminderit. Ju faleminderit. Të nderuar kolegë, fillojmë me pyetjet e juaja. Si online, ju lutem TV televizi, Telma televizi. Nëse dëgjohemi ta parashtroj pyetjen, keni thënë se ka rreth 40 të sëmurën në qendrin e rehabilitimit të Kozle. Në çfarë është gjendje shëndetësore janë dhe a janë disa që binë në grupin e rizikut? A ka persona me sëmundje kronike? Këtu do të përshtroj edhe pyetjen se edhe kardiologia do të testohet, sepse deri tani janë testuar 15 personat mjekësore dhe të gjithë janë negativ nga koronavirusi, dhe në drejtim të mbrojtjes së personave mjekësore, çfarë me ato kontrollat që bëhen në këto klinika, dhe ju si Ministri e Shëndetësisë do të merrni parasysh këtë fakt, ndoshta do të ulen ato kontrollet të vazhdueshme, ose mund të bëhet diçka online që të ndërprehet shpërndarja e virusit, pra ku mjekët mund të po udhëtojnë shpesh për ndonjë kontroll që kanë. Nuk mund të ulet numri i këtyre kontroleve konzuluare, pra po bëhen vetë këto kontrole specifike me ku jep Ministria Informacione online, po funksionon disi se kolegët janë të ndarë në disa, por këto kontrole konsilitive janë më shumë klinika dhe ato shumë rëndë po balafaqohen me ato dhe janë në mungesë të këtyre mjekëve, por ato janë në protokollin e mbrojtjes, këto duhet të respektohen, po respektohen, dhe se kjo është mënyra me çka mjekët mund të mbrohen. Ka në institutin për mjekësi fizikale dhe rehabilitime janë pozitiv persona, 8 janë persona punonjës mjekësor dhe 2 janë pacientë, këto janë asimptomatike, por duhet një periudhë prej 14 ditëve që të evaluohet situata, duke i parë edhe të tjerë që janë të përfshirë në këtë proces, në këtë drejtim, kjo në periudhën e ardhshme. Kjo shtëpi e shëndetit do të jetë mbyllur, ndërsa sa i përket kardiologjisë, po përcjellën këto personat të cilët janë në këtë ekip, ku praktikisht person i cili ka qenë pozitiv në COVID-19 dhe mirë se kjo përrespektohet dhe ato janë ndarë në ato ekipe, dhe kjo është larguar pak këti riziko. Këto janë 14 dhe më tutje këto do të jenë vetë izolim, dërsa vendim do të ketë kur do të kalojë kjo periudhë. Vazhdojmë televizionin Sitel. Pyetje drejt ministrit, sa është kapaciteti i testeve të cilat bëhen gjatë një dite? Lajmëroni se nga ditët e ardhshme edhe në laboratorit tjera bëhen në këto testime. A mund të nga të rëgoni se sa teste bëhen gjatë një dite? Gjithse nga 200-300 teste për këtë moment,
ndërsa këto ditë do të përfshihet edhe laboratoria e Institutit Veterinar, ndërsa të tjerat do të bëhen edhe 30 teste. Këto janë tre institucione dhe konsideroj se tani për tani kemi kapacitet të mjaftueshëm të testimeve, kemi një statistikë të cilën e kemi punuar dhe kemi bërë gjatë kohës vikendit, do të tregojmë gjatë ditëve të ardhshme. Praktikisht numri diagnostifikuar mbetet e njëjtë, duke parë se nga fillimi deri më tani numri i testeve po rritet. Pra numri i njëjtë i pacientëve sa më shumë është bërë teste. I kemi lajmëruar 20.000 teste të cilët arrinë si donacione dhe 5.000 nga një laboratori private e cila këto teste do t'i donoj. Normal këto janë 5.000 sipas rekomandimeve të epidemiologëve. Vazhdo me pyetje nga kolegët tanë, Eve Shkopi, Alsatma. Përshëndetje, ministër, në kohën kur kemi të prekur në të gjithë vendet, a mendoni se testi epidemiologjik ende po vlen, sepse në këtë test ka një pyetje se a keni pasur kontakt me ndonjë person me koronavirusin dhe tani si të dinë njerëzit sa kanë qenë me persona të tillë në kontakt? Kjo është një nga pyetjet dhe për atë është i rëndësishëm kontakti me mjekun am ose epidemiologën sepse shihen të gjithë pyetjet tjera. Pajtohem se në fillim mund të identifikohet se kush ka ardhur nga jashtë ose eventualisht nëse ka pasur të sëmurë, por se edhe tani mund të tregojnë se a kanë qenë në kontakt me ndonjë të sëmurë edhe pse kanë dhënë të dhëna. Këto të dhëna nuk e din se nga cili sëmundje po vuajnë ata, por të gjithë pyetje tjera e thonë vetë këtë fotografi, pamje, sepse nga koha e simptomë, e dhënjëtës së simptomeve, ndoshta po vuajnë nga ndonjë sëmundje pa njohur, por të gjithë këto pyetje, për këto pyetje bëhet testim dhe pyetje për të gjithë këtë problem. Vazhdojmë pyetje, Kristina Bullovska Urdhër. Ju faleminderit. Pra një djalë 31 ka vdekur dhe se ka qenë me obezitet dhe kjo ka shkaktuar panik të qytetarët. Dua të pyes se a ky djalë ka pasur sëmundje të sistemit respirator, a kemi ndonjë informatë të tillë për pacientin djalë që ka vdekur? Ka pasur informacionet numërta rreth të riot pacientit pa amneza si konkrete si pas të dhënave të epidemiologëve do ta marr për detyr ta shoh këtë, por deri më tani nuk kemi pasur këto të dhëna, por dua të them se obeziteti është një faktor rrezik për kapacitetin e frymarrjes kur pacienti është i shtrirë në shtratë, pra kjo ka shtypje në diafragmë edhe bën një restriktim në këtë kapacitet dhe në këtë për këtë pacientët që janë me obezitet më rënd shkojnë në këtë shërim, por sidomos ato që janë në kujdes intensiv, duhet të bëjë edhe një kontroll për këtë, edhe të japë një përgjigje të sakt lidhur me këtë çështje. Asa Televizia urdhëroni. Mirëdita, ministre, thatë se enti për rehabilitim në Kozje do të jetë mbyllë, ne sot kemi qenë atje dhe ende po punojnë, sa është nevojshme që pacientët të shkojnë në shërim shtëpiak, kur do të mbyllet kjo ent dhe një pyetje e shkurtër, a planifikoni me testimet masovike? Ju falënderit. Sot ende janë edhe punonjësit, edhe pacientët, për shkak se miret material edhe një numër të shtueshëm të pacientëve, por gjatë ditës nesërme ose deri në fund të javës me siguri tani më do të jetë mbyllur, sepse nga sot shumë pacient nuk po pranohen.
Sa i përket testimit masovik, mendoj se shumë herë kemi diskutuar këtë në përputhje me indikacionet e epidemiologëve, sipas mendimeve të tyre profesional se duhet të testohen ato me simptoma pozitive e jo ato asimptomatike pacient, duke pasur parasysh testimin sensitiv dhe që mund të jepë rezultate të rrejshme dhe që sjell kjo në rrezik të mos respektimit të masave për përkufizimin e lëvizjes në grup ose lëvizjes sipas orës policore, ndarja nga këto grupa të rizikuara. Mendoj se kjo duhet të vazhdojë. Kemi numër më të madh të testimeve, por indikacioni sipas këtyre mendimeve të epidemiologëve, po testohen pacientët të cilët kanë simptoma, ato që janë indicuar sipas anketës epidemiologe nga mjekët AMA dhe analizohet sipas kontakteve primare që i kanë pasur. Vazhdojmë me pyetje nga Nova TV, Menqe, urdhëro. Midita dhe nga unë. A ministër klinika infektive është rezervuar vetëm për pacientët e COVID, sepse ne po përmendin se sa është kapaciteti dhe sa vendet e lira ka, a në princip në ente në përabilitim do të jenë të mbyllura institucionet të ngjajshme që nuk kanë raste urgjente. Këtu mund të përgjigjet edhe zëvendës ministra, atë që po e shohim me para bankave, a mendoni se qeveria duhet të sjellë një rendë, sepse ato nuk mund të po të ballafaqohen me këtë, ndërsa për rastin njeriu që nuk i ka respektuar këto masa, sa njerëz i ka rizikuar, a është dhe të më tregoni se për cilën firmë bëhet fjalë, ku ka punuar, institucionet të cilët punojnë me pacientë kronikë mund të funksionojnë dhe mund të trajtojnë sipas rregullave që i kanë, por klinika infektive konsiderojmë se ka sipas kapacitetit gjithse që i ka ose shpërndarjes në institucione tjera. Ky plan është bërë në kolegiumin profesional, kur theme një kapacitet 110 shtretër, pra që do të thotë për të gjithë 4 katet që janë të dedikuara për pacientët me koronavirus, për momentin ka pasur 47, praktikisht kemi situatë që gati është 50% nga kapaciteti i mbushur, por kemi edhe kapacitet tjetër dhe sipas vendit të cilët gjendet ekspertiza ose kjo spitali mobile, cila do të jetë në funksion në deri në fund të javës, me siguri të mërkurën mund të funksionoj. Me këtë do të kemi 130 shtretër për këto pacientë, pra numri gjithse i shtretërve është 110 në klinikë dhe 130 në këtë spital mobil, do të jenë në dispozicion për trajtimin e këtyre pacientëve. Vazhdojmë me pyetje tjera. Ana urdhëro. Ministër, pas pres konferencës tënde të djeshme, të cilët thatë numrin e personave të ri me koronavirus, pas disa ure, një institut tha me numër se në spitalin shëndetësor, sepse bëhet fjalë për 11 persona, a ky numër hyn në ato të djeshme të cilët e keni thënë dje, apo në ato numrin e 26 rasteve të reja të sotshme, dhe pse nuk vine informacione për numrin e personave në për institucione dhe me këta të dilet në publikë dhe të kenë dhe të dihe se cilat janë diagnostifikuar në privat apo ato publike, duke parasysh se ato do të përfshihen për testimin e personave. Ju falënderit. Numri i pacientëve të cilët po e kumtojmë në preskonferencë është nga të gjitha institucionet
që deri në atë moment kanë bërë ato teste, pra bëhet fjalë për diagnostifikuar që janë në gjithsej gjatë 24 orëve dhe për këtë sistem të ri që praktikisht do të filloj të funksionoj atëherë kur të gjithë kapacitetet do të përfshihen në testim. Edhe Instituti për Veterinari edhe të tjerët do të thonë me numrin e sakt të personave të reja. Pra, deri tani që kanë pasur 285 të diagnostifikuar me test pozitiv, dhe këto kanë qenë gjithsej në ato institucionet publike dhe private. Vazhdojmë, Slobodan Peçat, urdhërojmë. Ministër, rreth persone 31 vjeçar, a dihen kontaktet e anketave epidemiologike si ai është infektuar, me kë ka qenë në kontakt, a ka qenë punonjës mjekësor, dhe dyta është sa i përket të studimit, si pas informacionet e mija, atje po të stohen po janë 4 terapitë me qka një barnë e cila është përdorur për HIV, ose barnë për Ebola, a do të thotë se pacientët tona do të jepen këto barnë. Ju faleminderit sa i përket pyetjes së parë, ka pasur edhe një pyetje duke pasur se kemi interes sa i përket moshës së pacientit, më lejoni që për këtë pyetje të bëjmë një kontroll detajisht në dokumentacionin mjekësor me çka praktikisht të mos ketë spektulime sa i përket kontakteve dhe sëmundjeve të mëhershme që ka pasur. Pra deri sot në orët të mbona ose deri në ditën e ardhshme të kemi informacione për historinë që ka pasur ose në anketën epidemiologike sa i përket terapisë. Praktikisht kjo është thelbi i asoj qasje e terapisë që këto janë terapi për Ebola virusin apo ato terapinë për HIV-in. Më tutje edhe një barnë është në kombinim të cilën e përmendëm dhe kështu do të jenë të selektuar pacientët. Çdo grupi i pacientëve kanë një indikim për katës dhe kjo është pra thjeshtësia e kësaj, nuk përgjigjet se cila grupe e moshës këtyre barnave dhe duhet të them se këto janë barnat që përdoren në botë dhe të disa po indikojnë dhe janë bërë si pas hulumtimeve të viruset të cilat i përmendët ju. Vazhdojmë, Elida Portal MK, urdhëro. Minister, deri tani kemi pasur 6 raste në Tetova, a të gjithë nga këto janë nga një person i njëjtë, se a njerëzit kanë pasur kontakt me këtë të sëmurin. Pyetja tjetër është si pas përvojës tënde, kur pritet pika më e lartë e sëmundjes, e di se ju po përgatisni, po vendosni shtrejtër, por kur pritet ky numër? Dhe pyetja tjetër është se a do të vendosen në karantinë Shkupi edhe Kumanova, sepse vetëm po rritet numri i të prekurve, ashtu si që është në Dibër. Pacientët në Tetovë, aq sa kam informacione, janë të gjithë në lidhje me pacientën të cili ka qenë i diagnostifikuar me pra personat e familjes. Këtë po e tham me një rezervë, sepse duat të bëj një kontroll të saktë në anketën epidemiologjike dhe mund të ju përgjigjem me shkresë, njëjtë kështu edhe për pacientin e të rritë që i ka vdekur. Pra pika më e lartë pritet në prillë, këto janë vlerësimet epidemiologëve si pas lojit të rritjes pacientëve, por edhe masat të cilët janë vendosur në këtë periudhë,
pranë restriktimin e lëvizjeve dhe pengesave e kontakteve sociale. Pra kjo është pyetja e kësaj pyetje. Këto masa i mendoj se janë të mjaftueshme dhe se ora policore për kufizimi i plotësishëm i personave që të mos përzihen në grupi moshave, ato që janë mbi 67 ose ato deri në 18 do të jepë rezultat. Pra pika më e lartë pritet për një muaj dhe këto masa praktikisht do të japin rezultat që edhe në periudhën e cila vjen nuk kemi një rritje eksponenciale, por lineare dhe më tutje ky numër zvoglohet. Vazhdojmë me pyetje tjetër, Vladimir Urdra. Minister, a në grupet e rizikuara të qytetarëve, ose ato me sëmundje kronike, i është vazhduar mungesa në punë? Këto janë grupet të cilat i keni kumtuar në fillim të krizës, edhe një pyetje tjetër, ju e keni përgjigjur cila është procedura të cilë duhet të bëjnë mjekët amë në komunike me pacientët që duhet të testohen? Me gjitha të shumë mjek amë po ankohen se njerëzit të cilët i kanë dërguar për testim, ato testet nuk vinë të mjekët amë ose pacientët të pola imrohen dhe marin kërcënime serioze sepse testet po i fshehen, a duhet të mjekët amë të i marin rezultatet dhe të i kumtojnë pacientëve ose këtë duhet të bëjt dikush tjetër nga shtëpia, nga institutu për shëndet publikë. Në institutin për shëndet publik ku mblidhen të gjithë të dhënat dhe akumulohen nga të gjitha vendet ku po zbatohen këto testet, po këto i njoftojnë mjekët amë edhe për numrin gjithsej të këtyre pacientëve të diagnostifikuar me koronavirusin, ku pacientët e bëjnë të mjeku amë dhe këtu fillon edhe komunikimi i mjeku të amë me atë të diagnostifikuarit dhe feedbacku i tyre i mjeku të sistemi termini imë me të dhënat bazë që i ka dhe si pas algoritmit nga klinika për sëmundje infektive. Këto informacionet të mjekëve amë nga ANA si pas sistemit të terminim ose nga institutit për shëndet të publik ku mblidhen të dhënat dhe këto jipen gjdo dit. Pra gjdo dit kemi të dhëna sa a dikush ndonjë pacient është e diagnostifikuar me koronavirus dhe këtu fillon komunikimi sa i përket sëmundjeve kronike të gjithë masat janë vazhduar. Vazhdojmë me pyetje, Natasha Urdro. Ju faleminderit. Minister thatë se kemi 7 raste të vdekjeve, pra ky numër mund të rritet. A keni marrë masa tjera si që po bëjnë vende tjera dhe nëse keni marrë cilat janë ato dhe thatë të djelen se do të shpallet lista e donatorëve, unë nuk arrita ta gjej këto, më interesona, a ka dona... Dhe po ai po mbushë këto. Ku e përmendoj ma hotelet, asnjëherë nuk mund të lexoj se hoteli i Kruqit Kuq në Struga e keni si karantin, dhe më intereson a Kruqi Kuq e ofroi kapacitetin e tij. Sa i parket ndosjes në kapacitetet, kjo është proces që u dhe heqën ka sekretariatit i përgjithshëm të qeverisa mund që ta marrë të dhëna konkrete dhe që t'ju prezentoj nesër ose sekretariatit që ta prezentoja. Ne paralajmëruam dje se do të publikojmë listën e donatorëve, tani po zhvillohet komunikata me ato kush ka dëshira që në mënyrë publikisht të publikojmë, nëse ka dikush që nuk duhet që të jetë në ata lista, por në ditët që po vjojnë, sigurisht që do të publikojmë listën dhe sa i përket i vërezëve plotësisht po jepet trupin e familjes.
Pyetje para fundit, kanal 77, Vesna Urdro, faleminderit. Rrithet numri i të infektuarve dhe në Shtip, një prej të samurave është nga klasë të rrithe, ndodhet në raportin infektiv, a janë bërë anketet epidemiologjike dhe me sa persona i ka kontaktuar. Edhe një pyetje tjetër, radhë të rris numrin e testovave si pas qytetave, për mes institutit për shëndetin publik dhe aspitalet kanë mjetet të mjaftueshme për furnizim të materialeve të nevojshme dhe mjetet mbrojtese, duke pasur parasysh se buxhetet e spitaleve me ylljen e numrit të pacientëve po ylen edhe buxhetet e spitaleve. Sa i përket buxhetëve të institucioneve shëndetësore të Ministrisë së Shëndetësisë, ato janë plotësisht në dispozicion në luftën me koronavirusin, tashme lajmëruan edhe ndihma sa i përket mjetave dhe pajisjave, u finalizuan procesin, për çfarë dua të faleminderoj zyren e bashkimit evropian, këtu të ne, euroambasadorin Zhbogar, ndihma me vlera nga 4 milione evra për furnizim të materialeve dhe pajisjeve për këtë qëllim, por ne kemi edhe rezerva në kornizat të Ministrisë së Shëndetësisë e plotësojmë atë ku ka nevoja për këtë. Është sfida në mënyrë të përgjithshme, domethënë mungesa që ka në tregun ndërkombëtar, por ne kishim një rezerva e mjaftueshme në kornizat të ministrisë. Konkretisht në Shtip mund që të bëjmë shqyrtim në anketën epidemiologjike dhe për këtë pyetje konkrete që ta japim përgjigje, por çasja për të gjithë pacientët është e njëjta, kjo për çfarë flasim sa i përket testimit të personave me simptome, analiza e kontakteve të tyre parimore dhe numri i testeve ato që kam thënë edhe më parë. Edhe pyetje fundit për preskonferencën e sotme. Aleksandër Udro, ministre, duke pasur parasysh se masat nga Ministria e Shëndetësisë dhe Qeverisë për reduktim të punësuarve në kompanitë, jemi dëshmitar që nuk po respektohen në plotësim, duke filluar nga transporti i tyre, a konsideroni se është koha që të mbyllen të gjithë kompanitë që punojnë me kapacitet të plotë? Edhe një pyetje tjetër, ka një pacient i ri infektuar, a i kishte kontakt me pacientët që janë infektuar më parë dhe çfarë mosha ka a i? Faleminderit shumë. Mirë, sa i përket këtyve analizave, njëjtë edhe për pacientët në Shtip, mund të bëjmë një kontroll në anketën epidemiologjike të dhënat të cilat i kanë dhënë në këtë testim. Pra, kjo është e njëjtë sa i përket kapacitetit prodhuese. Komisioni ka dhënë një mendim profesional se si duhet të organizohen inspektoratët që janë dhënë në shërbim për të kontrolluar të gjitha ato të cilët janë përfshirë, se apo i respektojnë këto masa dhe apo respektojnë rekomandimet, edhe pikërisht për deklarata e zëvendës ministres Slavjanka se shumë seriozisht po i analizojmë të gjitha ato që i shkelin këto vendime, këto rekomandime të qeverisë, sepse kjo është shkelje serioze e dispozitave të cilët të ndikojnë në infektimin e shëndetit publik dhe se cilë duhet të marë përgjegjësi dhe duhet të jeti vetëdijshëm se këto punë dhe vendime duhet të respektohen. Të ndëruar kolego, vazhdojmë me pyetje të cilët kanë arritur në emailin tonë zyrtare dhe një pyetje për zëvendës ministrën plotësuese e cila duhet të përgjigjet nga Nova TV. A qeveria do të bëjë një rind para bankave sa ato vetëm nuk mund të organizohen edhe sa dhe këti personit që është shuar, a do të mbyllet kjo firma, pra kjo padi penale do të dërgohet e nesër, dhe sa i përket personat të cilet janë infektuar, do të avërtetojmë me Ministrinë e Shëndetësisë, si pas analizave plotësuese, ndërsa sa i përket pyetjes radhës para bankave, qeveria, një nga masat të cilat i ka vendosur është që bankat vetë me rendin e tyre ta sigurojnë para dhe brenda objektin këtë rendë gjatë këtyre ditëve kanë në
kanë qarkulluar këto fotografi në për rjetët sociale, se qëfar po i pengon këto qytetarët, treguan se është haos, pro theme se Ministria Punëve të Brendshme nuk mund të angazhojë forca policore, sepse ato janë të nevojshëm për dikun tjetër, por duhet të merren masa dhe në Prokurorinë Themelore Publike do të veproj. Shkojmë edhe më të me pyetje tjera, pse dhe si është transferuar pacienti nga te shtatore në klinikën infektive. Ky pacient i cili ka qenë transferuar para dy ditëve, pasi që është diagnostifikuar dhe i pranuar e analizuar sipas udhëzimeve të tretmanit dhe këtë diagnozë të pacientit dhe është transportuar në klinikën infektive, sepse në këtë spital shërben vetëm për ato pacientë pozitiv të cilët kanë nevojë nga shërbim tjetër mjekësor, ndërsa ato sa kanë nevojë për ato kanë repartin infektiv, ndërsa ato tjerët po transferohen në atë klinikë tjetër. Në çfarë gjendje shëndetësore është drejtorisha e përsëmundje të lëkurës, ndërsa ato në çfarë gjendje janë? Në qytetarë po shpërndahet informacione se në disa markete po a mirën masa për mbrojtjen e këtyre të shfrytëzuesve. Nuk kam të dhëna për marketet, por po veprohet si pas algoritmit të epidemiologëve. Dhe pyetja e fundit, si të caktojnë testimin e koronavirusit në këto punkte, ato që nuk kanë në mjekë amo ose nuk kanë sigurim shëndetësore nga rastet të ndryshme, a duhet të testohen në laboratorit private, në kujtë shpenzime janë këto që nuk kanë sigurim shëndetësore, pa dallim sa kanë sigurim shëndetësore ose bazë personale, pra të gjithë ato që duhet të testohen ose shërohen nga kjo sëmundje, pra shpenzimi shkon në fonde për sigurim shëndetësor. Pyetja fundit, nga koronavirusi në manastir, si është pamja epidemiologjike e qytetit, çfarë më keni ndërmarrë në spitalin Plotnos, a persona tjera janë testuar për virusin korona, si pas kohës së kontaktit, spitali nuk do të punoj 14 ditë, ka arritur njoftim nga menaxhmenti i spitalit, po për cilën të gjithë pacientët, ose ato që kanë lindur, ose ato gratë shazana që kanë qenë kontakt me ato persona, dhe është rekomenduar në vetë izolim e shtëpiak, pra procesi gjithse i këtyre anketave epidemiologike, atje është kryer. Të ndëruar, kjo ishte pyetja e fundit arritur të ne, që do të thotë fundi i preskonferences regull të doktor Filipqe. Që dhe fundi i preskonferences regull për shtip të ministrit të shëndetësis, doktor Venko Filipqe. Mirëmbëjtje.